Bashkimi i sindikatave të pavarura në konferencën e sotme për media ka bërtëditur vendimin për hyrje në grevë të përgjithshme nga 25 gushti. Ky vendim, sipas tyre, është marrë për shkak të mos realizimit të kërkesave nga ana e qeverisë së Kosovës. Ndërsa Ministria e Arsimit në një përgjigje për RTK-n ka thënë se projektligji i ri i pagave parashet koeficient të dinjitetshëm edhe për punonjësit e arsimit dhe si rjedhoi, nuk ka arsye për protesta. Bashkimi i sindikatave të pavarura ka bërë të ditur se nga 25 gushti do të ketë grevë të përgjithshme. Adhej Kolli tha se për shkak të mos përmbushjes së kërkesave të arsyeshme të punëtorve, ligji i obligon të hyjë në grevë. Që nga tetori 2029, që edhe pak bëhet gati një vit, kërkesat tona të arsyeshme nuk u përfillen dhe asë që na u ofruat dialogu i me fillë social. E kryetari i sindikatës së arsimit, Rahmani Asharaj, tha se i kanë dyert të hapura, ndërsa presin ftesë për arritjen e marrëveshjes. Sipas Asharajt, pika kyçe për të arritur marrëveshja me qeverinë është që të fillohet me 100 euro mbështetje deri në miratimin e ligjit për paga. Qeveria Kurti mbajti pozicionin e gabuar ndaj sindikatave, mbajti pozicion të gabuar edhe ndaj dialogut të cilin nuk e bëri kur si duhet, dhe na solli në këtë moment kur ne jemi të shtyrë të filloj me grevat nga 24 apo 25, si që tha kryetari, edhe ne këtë grevë që nuk e deshëm dhe djenë të shirë dhe administrata edhe sektor tjerë, e unë po flasë dhe të zbashkun që nga qirë e pasaj nëse grevat zhatë do të kemi edhe në universitet. Në një përgjigje për RTK-n, nga Ministri i Arsimit, thonë se në projekt ligjin e ri të pagave, i cili është në diskutim para prak, të gjitha kategoritë e punëtorve të arsimit janë trajtuar me kujdes të veçantë. E Ministri i Punëve të Brendshme, Xhelal Sfeçla, dje ka njoftuar se kanë proceduar në qeveri projekt ligjin për paga dhe atë për zyrtarët publik.